rena tjetër e këtyre nacionalistëve të lloj kombëtaristëve, sovranistëve. Ë? E pemë, gjoja që më ka rënduar mu dje ishte parrulla me fushë bardhë dhe me gërma blu, flamuri grek, ë? Që ishte shkruar Free Beleri Political Prisoner. Ja ku e ke. Ja ku e ke. Po si mund t'jen këto sovranist këto palaco? Si mund t'jen nacionalist këto palaco që na dele dhe i pasaj, kësë është a i? Si mund t'jen e djatë? Si mund t'jen e djatë? E djatë a në gjithë botën është nacionaliste, ekspansioniste. Si mund t'jen e djatë? Po m'hiken me nja kokës. Si mund t'jen e djatë? Vetëm kjo është mja. Vetëm kjo është për t'i thonë këtyne. Djatë vafshi, letë rije dhe rama e kur mos arshi ju. A ku të qërë palaqës jam të? A ku të qërë palaqës jam të? Fredi Bileri një terrorist që e ka dënu vetë Berisha kër ka qenë prezident për vratjen për shpi, një njëri me forcat manti shqiptare, me forcat më ekstremiste terroriste greke, ja, me qarë duhet në vim pushtet. Kur mos arshin këta? Këta palaqës, kur? Kur mos arshin? Po ju ka dhe një ratë, zoti Hila. Në vitin, qa vitin ka tjene? Në vitin 60, duket, kur erdi me Meqeo në KB, dole nacionalista qiptar për të bërë demonstrat kundër me Meqeo, kundër regjimit komunist. Dhe ishte krejt normal. Në këtë demonstrat, erdhën dhe greket me parrulla. Është New York Times, ta gjeo New York Timesin, e kam pa në bilje ziku. A taj kohë, është bo skandali madhë. Erdhën greket me parrulla e për borja e pirin, i to greke e New York Times. Dhe nacionalista që ta këtë dhe në atë nivel nuk janë, këto palaqët që këndaj këshe ishi vjetë. Nacionalista që ta e lanë protestën kundër me Meqeot, dhe me flamuj shqiptar është bo rafje, masakrim, janë raf grek me shqiptarët, kanë përfundu në duket një 30 ca vetë shqiptar. Janë raf fshatëshe. Urahën fshatëshe, them. Si rihen në fshatëshe, rihen 5 me 5 jetë. Dolen ato për pretendimet e teritoreve me kundër e shqiptarëve në Paparulla, që kishim dajë kundër me Meqeot, poshë komunizmi, poshë me Meqeot, e lani hudhën parrullat për me Meqeo, një turën grekve, dhe njoni është dënu një shqiptarë, është dënu disa vjetë burë, se e masakroj grekti. Pra, ore i pranoj ato, me nëjsi, po këto palaqën, sheshën Skënderbej, arri edhe dali, dhe dhe një palaqën tjetër sot, kjene dova ke lajme, so nuk më të ripa i përmen më me emra. Po thua me emra, thua e pa me rak, thua ja. Po, na keni lodhë me këte mos përmen një emrat. Thuaj e pa me rak fare, nuk... E di ku e kam probleme më ato. Ore në tjesë, unë e pranoj më mje Belerin, e pranoj Belerin, e pranoj ashtu si qështë, se psa i thotë, unë jam shtu, jam për grekët, do t'ju bëj, qatë kej mundësi... Himara është greqi, mbaroja e punë, për mua. A i nuk kam probleme ato. Po këto hipokri, edhe që impostojnë t'i elit intelektuale, si që s'ky Gjekmarë ka që gjithë shku në greki, dhe thotë, duhet në ndimoni që të lirim Belerin si i burgosu politik dhe Belishë. Palaqë! Nuk do t'a besoja në qo se nuk do t'a kishë shkruar vetë në fakt. E ka shkru vetë, vëlla, e ka shkru vetë. E kjo ishe e rëndë. Kjo më trishtoj, sepse Gjek Margaj është njëri i kënduar. Po është njëri i kënduar, hiket a i bëndë ato shkrimet, gjoja satirike, do t'imitoj Fishtën. Po këta ka një double standard, se do t'imitoj Fishtën, ne i mbrëndë realizmi socialist, këto nuk kanë bosh më rida. Ore, mund t'jesh kundërshtari imi. Edhe të dy, ne sa debate pojnë këtu në studio, ja studios nuk bimë dakord për plasën. Po unë respektoj boshin ta, pavërshis të mund bimë dakord, im respektoj boshin tim pavërshis të bimë dakord. Po jo të ashtë i sepse kam hinën për para, unë këtyne nuk e di që a këtyre t'i vejtë, kam me leonë, të jam trektarë të jam ujshë.